Sot, u zgjova me dhimbjen e djeshme. Dhe njerëzve u folëm me fjalët e nesër. Me thanë se dashuria është sëmundje. U thash, nuk dua të gjej ilaç për të. Kam betë si një ishull në botën e liçeve. Kam betë shumë larg teje, ja Rasulullah. Njeriu pa ty që nga asgjë në botë. Njeriu me ty që nga tër bota. Edhe mos e gjetë shallëmjes emër, nuk dua të jem dikush tjetër. Me mirë një dhimbje pa emër, se një emër pa dhimbje. A mund të mos takohet loti me syri? A mund të mos ndjej zemra afërsinë tënde kur ti flet fjalët që nuk mund të shkruhen sikur të gjithë lisat të bëhen lapsa edhe detet të bëhen ngjyrë? Eja o kandil, eja ndriçoje botën, eja se panurin tënd dita dhe nata për sytë e mi janë njësoj. Kam betur si bora në majën e malit. Kam betë shumë larg teje, ja Rasulullah. Kur më shikojnë nga jashtë, si fukara me njojnë, se brenda salavatët nuk mi shohin. Eja oltari rrugës së drejtë, me largon nga sekumi, me afron nga tuba. Në baltën e dynjas, shumë zemra o drejtë. Humbi njerëzia, veç njerëzit i mbetën. Ti je gjithmonë afër, po unë kam betë larg. Kam betë shumë larg teje, ja Rasulullah. Nuk e dua errësirë, po putem në shpellën tënde. Sa më shumë që të mohem në shpellën tënde, aq më pak po ndjej vetminë. Sa më shumë që po hyj në dhëllësinë e shpellës, aq më shumë po ndjej dritën. E kur zemra gjen dritën, e ndjen se errësira ka qenë ekzistencë rreme. Si do të ekzistonte errësira sikur të mos ishte drita? Dhe si do ta gjenim dritën, po të mos ishte errësira? Një trung humur me njëherë përjetoj afërsinë tënde dhe kur ti u largove, trungu lutoj. Po të mos afrohej përsëri dynjaja do të lëtonte në lot. Trungu qallë. Po jo edhe zemrat e vdekura në trupat e gjallë. Zemrat që nuk qajnë për ndarje, nuk mund të mallën gjenë as për takimin. Kam betë shumë larg teje, ja Rasulullah. Kam betë si një ishull në botën e liçeve. Eja o kandil, eja ndriçoje botën. E kush do të me thonë të sot, la ilahe illallah, po të mos ishte Muhammedun Rasulullah.